11 lëkundje tërmeti gjatorve të natës, ja ku ishte epicendra. 11 lëkundje të tjera tërmeti janë regjistruar gjatë natës së 2 janarit në Shqipëri. Sipas të dhënave nga IGEUM, epicendra ka qenë në Korçë dhe Kepin e Rodonit. Magnituda e lëkundjeve ka shkuar edhe deri në 3.4. Më i fundit është lëkundja regjistruar nga IGEUM në orën 5:50 me epicendër në detin Adriatik me magnitud 2.5. Dërsa në orën 5:25 në Korçë lëkundja regjistruar ka qenë me magnitud 2.1.